djathtë së mirë të cilën e përfaqësoj unë. Zoti Gjini, a ka vijat kuqe Aleanca? Çish po mendon? Për bashkëpunim me subjektet politika, do me ta vizatu edhe një herë, unë e thash që në asnjë rrethon na nuk mendojmë që duhet me ndihmu, me vazhdu qeverisjen, vetëvendosja, duhen me pauzu ata, me shku në opozit një herë, me u reformu, me i heq njerëzit që e kanë sakatu Kosovën prej rezervave shtetënore deri te energjia, me u pastru pak prej noa se prej tjerve, me jetë pak në opozit, me u kthjell, edhe në të ardhmen unë nuk jam mjedhtari i shuarjes së prishjes së sakatimit partive politike. Unë mendoj që partitë politike janë esenca e demokracisë. Duhen me ekzistu, duhen me zhvillu, duhen me reformu. Unë jam i bindur që pas të dielës opozita ka me e pas gjasën e pastër me e formu qeverinë e Kosovës, ka me insistu me e kriju atë qeveritë Kosovës, edhe Kosovën me nxjerr prej gropës ekonomike, depresive, edhe të vetbesimin. Po zoti Çka nëse një parti opozitore vendos me juve, po një shumicë absolute që më fal. Çka nëse një parti opozitore më shumë është e ka për afërt idenë me bë koalicion qeverisës me vetëvendosjen se sa me partitë në opozit. Unë nuk muj me fol në emën të partive tjera, unë muj me tregu çka synon Aleanca, çka besoj unë, edhe për çka kom me u angazhu. Çka nëse bojnë, okej, pas dielës, first thing first. E marim vesh po. E letë puneve, zoti Gjini. Deda unë, nështë kushtimi, s'po di, mu pajtu në këto që po e thu. Po problemi që ka me bon që nuk po pajtohet një shumicë e madhe elektoratit Kosovas, sidomos në mergatën tonë, të cilët praktikisht është kriju një frymë e tillë që kam idejnë për mosa mitike, mitologjike. Prandaj, sa do që na pajtohemin me zveti, unë e duaj që me 8 qershor kemi me bon debate tjera. Halil, detyra